sexis. Mirë se erdhët, kjo është një vlog. Jemi rrugës për në Kosovë, në Prishtinë. Jemi për në Prishtinë, nëse ka bërë të... Gjiruar. Të dhe e gjistruar. Nëse ka bërë të gjiruar. Po, zimra se më djeva si ato, zimra Belina që arën fjallë dhe shof nga kamerë, ti që je... Apo, gjiruar. Po, nëse ka përgjuruar një klip edhe ka dhe cëtëm të tjera. Edhe nëse, u bëm gjithë grupë edhe po shkojmë tani edhe dhe bëm shumë qef. Po marim dozën ditarës që dini të gjithë ju. Bull dhe Malta. Po, bull dhe Malta me qërshi. Sa po kaluam do ganën tani dhe tani unë të filloj të bëj make-upin. Sepse nuk do kemi internet këti, faleminderit. Shive kryshimi kryshe jotja. Dhe tani do të bëj make-upin dhe do thoni, a do e përsh në makinë. Do në makinë. Dhe kam kryer këtu setupin tim. Ky është setupi, kjo është pasqyra që unë kam vënë këtu, te koka e Sedilës i kam para që është Elsa. Dhe sepse kjo nuk rrit, edhe për të ndenjur, unë vura një elastik flokësh që tani e kam e kam zjeruar dhe kjo Kjo dhe më fanë është pasyra ime dhe unë e dhe fillet të lyem këtu me ta kafshën që më bëjnë shumë. Më në fund... Më në fund jemi në hotel, se kemi shënë tërka në studio, pase dole pak për shisha, dhe prap morëm shisha. Dhe tani jemi bledhur grupi këtu, do bëjmë të përgalatë, por do të flemi rrët, sepse kemi të shlojë, sepse nesër janë gjyrimat e klipit! Ma e të mërën për recepcionin dhe themi që na e për që këtë ulari, lali se kena i porosi për gjysë. Më faqë porosi të mëne, tre qikete fingës e tre patate, i sanduici, burrito. Ti e zjatë, vete ke farë. Në. Ka ngejtë me goja për. Më të qosh me WhatsApp të atyre ti thush në e përëni, në e përësis një pak ta? O zi më se e së të ja bitur. O i taj të marë recepcioni, thë në gjithë të cëllarin edhe marë recepcioni. Jo se më thama ishma, më në bëjmë përësin e vetëm thë që danë. Pa, mirë dhe herë, mirë dhe herë përësisin. Vetëm. Nuk kam baru ofirë të jo. Ua, ndërka. Ua, thë dhe në mërë seksi. Ua, ndërko që dhe më shqipi që që po paska dhe televizor, së në shëtë e pehiq. A në gjënë me më mpilë telefoni. Êshtë ora 1:06 minuta e mëngjesit. Dhe ne tani në erdi porosia. Dhe pashme të marëm të recepcionë. Një në tishë. Më në fundë erdo në 8 porosit. Për 4 persona. Mirë mëngjes njërës, sa për... Seksi! Sa po jam zhuar, po jam me make-upin e djeshëm, dhe make-upin s'po ka lëvizur fare. O zot, këshu e kam pas bërë në gjimnazu, bëja make-upin e dark, edhe mëngjes, këshu e kam pas bërë, Ili, bëja 2-3 orë make-upin e dark, gjithin, gjithin dhe paruken, dhe flia gjumë, po flia këshu. Edhe pasaj i kanë shkollë, dhe më nesër, man. Edhe... Prapo në është në mëgjesë, shkoj e bëja retouch make-upit. Edhe kështu, sa po në erë të në ushqimet që kemi përësituar, unë përësa palacinka me Nutella. Kështë e vrapë të palto, dhe për ikë një vrapë të makina por, sepse kam arë gjithë të gjërë që më duen. Dhe që dhe prapë, por, është super ftot. Edhe në tjera këtë ditë kështë në shumë ftot, për e bërësin, baby girl. Okej, da një të gjimë makinën. Nuk e kam idem fare nëse ku e kam përkuar. Benz. Okej, bash. Dhe ja të kështë edhe bisha janë. Hello. Të në kësha sëtë. Pas kam janë të gjëra këtu. Një edhe dë. Oke. Këtu të qeka, për të ti në budali që nuk në duan, oke. Përshëndetje Prishtina! Wuuu!
Hello. Okay. Sa po ula që kamë gjithë, të shtim? Kam përësitor palacinka me Nutella. Ndërko, Enca është duke bërë gati, duke bërë probat vustaneve që do përdore sot të këtë klipi. Qunat, njëri po fle, tjetëri po bëndush. Dhe skuadra po bëhet gati. Dhe në të thishtë dhe vishën dhe presësh, besu se shkaj ora, besu kështë me bë. Irene, normalisht pas me kapit dhe vim dhe njërë në hotelë. Nuk e di se si që shtelë me në bjerë një të në përndrejtë. Po që shpresoj po se në normalisht të këtu vishën, po... Ej, se besu që do në dalë. Kene i venjë për me kapin ti? Të parën do bëjtë. Ose pustanin blu shimër ose këtë me dita, në jam gjati, që se di. E do jetë shumë. Shiko, më do përqyti qka piqi. Shumë piqi. Po për këtë skem piqi? Nuk duhet asin skem bus të kuqe, I'm not feeling it. Se kësho. Po ti? Okej, shefe. Po jo, sikur s'ma... Bus të kuqe. Asun, nuk usi apirë. Pra, të po thëm. Njërën bëj super piqi. Edhe mi bëj edhe dhe faqet e super peachy e shu, që duke si kur sa turp shme që ja, like you're blushing. Edhe bëj edhe buzë me lip gloss. Vësë të një skendin bashkë drejta të një kaqërejla, po jo. Edhe që është problemi, Wendy? Që do gjërojt kjo skena... Do të skena parë do gjërojt është kjo që është... Me më shumë me ka të rënduar. Sa e do në ose do shkojmë? Me vustarin e gjatë? Jo, jo, me ka përënduar është më të fanë e shkurëtër. Se shklabi. Në bëj bita ndrosh komplet me kapin. Në shkurëtër. Ske e dytë vë nga orë 12. E darkët? Mhm. Why? Më kërë është një që të barë një shumë shpejtë e kësë kënë të barë. Që kemi bëllë dhe dhe? A fillon orë në gjarë s'kena? Gjarë shpillon me? Po. Për së të një kakao, nuk e dhe si e bëjtu, po po presë dhe pi jashtë, pesh me cigara, të më deli dhe shoku shëqërues nga dushi. Ilian! Ilian, din nga dushi, se do të pi cigare! Pra është data 9, ne jemi në Kosovë, nesër nga Drejka ose mas dita këthejmë jërim në Tiran. Dhe pas nesër, direkt nisër i për Svicër! Ka e nëse koncert aty, kështu që kjo vlog është vetëm ofstime dhe jem të rejtë gjithë kohën që bine i ofstim, në mërë me vete! What, that's kind of cute! Bine i ofstim, në mërë me vete. Nese dhe apo jo marë me vete. Edhe është pak lodhët, për është edhe super se e kërë jemi grup gjithmon kënashmi shumë. KUSH ÄSHTE?! Na prishëm video të njerës. PLERA! Anyways, njërëz, unë tani do, nuk përse si do hëmë, do bëhem gati, do vishëm, do pi një cigare bashkë më ka kanë shpit e shpit jashtë, bashkë me Ilianin, dhe pas taj do lëvizim, sepse është koha për hair and make-up. Ujdi, ti do veshësh në e gjithë, se do një se një të shqipë pa? Po, zemë të veshë. Ujens! Ujens! Flisni për dy lloj edhe. Ej, ua se që gdish me këto në Kosovë. Atëherë, janë dy lloj esh. E marrë me fjallin beb, po. Ne eshe prejnë. Kosovarë të thonë beb. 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 Kurse ne i themi beb. Beb. Ja, kemi e dhe e. Po. E dhe e? E? Ja, shalisht. E. E. Po kërë vje puna të zemër.
Ajo është tjetër e që është A, zamër. A, të më tënë ka dhe e që bëjë në A. Zamër. Po mirë, ty së të përshimë më shumë, Zejona apo e Kosovës, Beb apo Beb? Kam përshqyvjen se Beb, Bejona, kurse për zemër përqenë më shumë zamër. Zamër. Lëshkë. Sa në lëshkë nuk kurse më mangef. Që fjallë. Zemër është më... më nice. Da e do pimë cigare në zemër. Da, da e pimë. Sa për e këmë këtu dhe kësë salone, tani do bëjmë herën make-up. Për e në thonë. E tani më bëjmë një pushim tërko që e në thonë të për vlogës, pëse make-upën e mbaroj, në erdhëm këtu dhe po hamë diçka. Unë mora pizë në tonë, Ili mora një sama. Mërë mi chicken fingers të përbashkët. O vetë sa gjëra tjerë që s'më kujtoha të ne. Hey, Liv. Hello. Are you hungry? Yes, sure. Ti shumë. E më të në thapër, 20 minuta të më baroj. Ma qoj dhe që të ndë me ujtë të dhejaj në fejtë. Vete më të zanon e shumë fatë dhe të mbëj Iliani ca foto. Që dhe studio më ty në 5 sekund të foto. Një më një cop me të me ta. Këllëve për kripë. Një më një cop me ta. Ma është pak edhe kripë në ta. Realisht, më ndoj që të Starbucks-at janë të mbi vlerësuara, sepse ku kam ikë dhe kam pirë, kanë qënë skandalosa. Por qëria jonë është 1 milioner më e mirë sa ta. Super cute. Hey, jemi tani në gjyrime, jemi në backstage-et, inë se ka të qapi në fundit, për regulon make-up-et dhe flokët, pra, regojme të vogla, edhe tani për pak do fillojmë. Lut me falma, aman falma. Se më dojë hefë këtë video, ti dhe të gjosh. Si, sa ko të bëjkët që gjithë kozë më nërë. Shkojmë. Muzika? Muzika? Përshëndetje Prishtina! Jem ka që i lundër, dojë të rëpit falë, dojë të rëpit falë, dojë të rëpit falë, dojë të O, jam kërë që lëndër që jam i disjo. Shkojmë! Shkojmë, shkojmë. Shkojmë në. Shkojmë, shkojmë. Po, gati, pas video, po, gati, leqë. Nore, gati, gati. Këtu pëjtën 54 njërës e gati, pas taj. Shkojmë, shkojmë. Po, hajde. Shkojmë. I'm not afraid.
Okej, është ora 00:06 besoj tani. Dhe sa më bëram skenën e parë gjyrimeve, dhe në shkën në hotel, makina jonë ka ngrirë. Një sekund. Erdha. Update. Është ora 3 e mëngjesit. Kjo ka humë parë, më rëpësia. Sa pëzjova. Me ka me të më dhe gjurë. Dhe ne. Erdhëm neve në dhomë. Dhe rizgjova. Rizgjova. Të shimbaruam neve. Ej! Qecir. Gjim ditë në zotë. Shutin zjeri, shutin pëllarat këta. Dhe gjë këtu, ne mbaruam 2 meta aty kur mbaruam. Erdhëm në hotel edhe erdhë të bëshim gati, të bëshim sa gati për skenën tjetër, më u ly, më u pispilloz, më u vesh dhe i herë. Dhim, ne? Thashun për e fusir gjumet, unë sa të bëhen gati këta. Vesh gjë, au iu. Ne se këta më që kemi njërë në dhëmë, ne nuk kemi asë në dhëmë, dhe gjëjbet është të për nesër skena tjetër, dhe kam përstu një milion pizza, ushime. 4, 1 milion. Mirë më njësë, sërë dhe dhe më gjësit. Sa e më zhuar, se po kuptoj që kam të redikt me këtu make-up dhe me zi pres ta heshtë tani. Mardhëm palaqenka që kisha porosita una. Edhe do pidi kakao më trajuj. Do pidi një cigare. Edhe kështu. Do bëmë gati për gjirimin, se ndërkohë është duke u lyer dhe duke bërë flokët. Tek dhe më ngjitur, kanë ardhur Gëmiri dhe Perkeri. Dhe do gjurim skenën e dytë. Pra, na doli një vonesë dhe jemi një ditë me vonesë në orar. Dhe këto janë gjërë që ndodhin all the fucking time, ku jemi gjirima. Por, nuk kështë ati bësh. Dhe më thënë, sot dhe jemi në Kosovë dhe nga bazditja, mendoj ose nga orë 6. Edhe arim të ranë nga darka, dhe nesër jam për Zvicër. Pasi do vi nga Zvicër atë djelën, ojo, të djelën apë të hanën. Oh, no. Dhe pasi jam për shkollë, por e humba këtë javë dhe nuk duhet ta humbja vend tjetër, sepse ma kanë nxirë jetën për mungesat. Fuck. Nesër, të mendoj të rregulloj diçka. Kështu, do ju update-oj për pak kur të ke marrë vetën. Jemi në hotel tani, sa paketuam gjërat e fundit. Më në fund, videoklipi u mbarua. Do jemi sukses, kërë kështë dalë super nice. Dhe tani më vim check-out-in dhe do nisë me për Tiranë. Por, besoj do marrë një çka të shijshme për të ngrënë para se të ikim. Hopefully, do jetë KFC. Sa do të KFC-ja? Nëse ikim të KFC-ja që është të dalur të Prishtinës. Aty është dhe një karige masaje dhe shkërbe një masaje. Ili është një karige masaje aty të KFC-ja. Oh, jeta, në qënë herë më mirë se të Tiranë. Dhe bështë të tidoni. Okay. Do kraqemi. Skena e krimit. Okej, okay, jam të karigja masajit dhe është KFC-s. O, zot. Ju knaqa. Oh my god. Holy fuck. Ahahaha. Mm-hmm.
është dita tjetër, jemi në aeroport. Sa po morëm busin. Dhe po presim shkoj ora për avionin, për nisjen. Arritëm në raportin e Vienës. Të jenë të shkojmë, të hamë dhe qka besoj. Dhe të presim avionin e radhës për në Zvicër. Sa po ullëm në një restorant italian, dhe përësit në më sinqera, dhe përësit një pasta, përësit një pizza, si gjithmonë. Raportin e Zvicrës, nga ka dal një problem, Inca e mërë valigjën e saj, për valigjë ime nuk është në asë dhe një vënd, dhe tani çdo gjë është bosh dhe kjo ka ndaluar, një vetëm unë këtu, në gjithë të salën, se Inca ka kërkuar, ka shkuar të kërkoj një informacion të sëllë informacioneve, për valigjën time, por që shpresoj o zotë a gjej, sepse nuk kam njerëve të hunë, çdo gjë që kështë e valigja, wow, gjitha to make-up e gjitha to roba, no. I hope që dhe gjej, plus jemi pak vonë, se përdu të arim në hotel, bëmi gati për në koncert. I have no idea, nuk e kam ide që dhe bëm. Erdhëm në hotel tani, si për fundim e ligje ime nuk u gjet, dhe më thonë, u gjet, për është në Vienë, dhe nuk më këshin sel dhe bëm një complaint, bëm një ankes, si që ndi mil, dhe i tham që të na e dërgoni, dhe më të na e sili nesër këtu, por nuk e që dhe bët, ose të na e sili nesër këtu në Zvicër, ose do na e të në Tiranë, por unë kam koncertin e Incës, të një nuk kam atë zi për të veshë, zi për të lyër, një katastrofë. Si përfundim, usa jova me diçka që kështë e marrë Inca, me një jumpsuit, hajtë më varja dhe flokët i kapa këshu. Dhe të njemi gati për koncert. Mirë më gjes, është ora 12 dhe gjys një. Sa për në erdi porësia Domino's. Për vdes për të ngrën. Që e rëta? Garlic bread, Josh. No, it's like pizza roll. Do you? Wrap. Jemi këtu te gate, më gati për të hyrë në avion. Gjithashtu valizhën e morëm. Që nuk kemi heq përën që dhe valizhë që nuk ka heq e nësa me fol. Me të nësë të në fol me gjithë Zvicën dhe Gjermanin. Me gjithë Zvicën, Gjermanin. Edhe si përfundim e gjetëm, por... Pas pilafit. Po, pas pilafit. Unë dje dhe një si një person homeless pa shpi, pa roba dhe pa që tjetër. Po. Sa po më bëritëm në Vienë, unë mora një kafe, në të mërë një lëngë frutash, atë një po presim avionin për në Tiranë, kemi dhe një orë ka. A
arritëm në Tiranë, më në fund. Lajt, jenë rahat në me këtë aeroport për zotin, ka që vogë, ka që rahat qëm. S'kizit hu, më zhi rrugë, dali i rrugë hyrjeke. I rahat. I missed Tirana. Hello, Tirana. Përshëndetje, woo! Që e fëtoti që e galal. Që nga të super mjegu. Gjithë se. Ku jeni Tirana?